Për shëndetje miq, sot do të prezantoj apartamentin e radhës në katën e 5, ju lutem më mbiqni. Ky apartament është 118 metra katror. Një soxhorno, tre dhoma gjumi, dy banjo, dy balkone dhe një salon. Ju prezantojmë dhomat e radhës. Ky apartament ndodh në zonë të preferuar të qytetit, ku çdo ditë dielli të thotë në mëngjes dhe gjallëria e qytetit të shoqëron. Ky apartament kushton 95.000 euro. Kuptohet, pa gardelinën,